Është publikuar ditën e sotme kënga e personazhit më të përfolur të kohëve të fundit Luizelli, të cilën ja ka kushtuar Kiarës për ditën e Shën Valentinit. Kënga e dedikuar për moderatorin titullohet Me ty dhe është publikuar në kanalin zyrtar të Top Channel. Kënga është realizuar brenda shtëpisë Big Brother dhe muzika është realizuar nga producenti Elgi Doda. Me ty jetoj në sy u pam, me ty un jam. Veç dua me të mbajt në krah, me të thënë sa shumë të du. Të lutem meri sytë mi, shikoj e vetën ti të unë. Do të dëgjosh ti zemrën time, se ka shumë për të treguar. Të dua dhe kur më rinë larkë, të dua dhe kur të kam pranë. Të dua dhe kur më thirë, vi si i marë, të dua. Këto janë disa nga vargjet që Luizi dedikon Kiarës. Vetëm disa ditë më parë Luizi deklaroi se ky do të jetë një Shën Valentin historik dhe do të mbetet shumë gjatë si surpriza më e bukur e të gjithë Big Brotherave. Besohet që kjo këngë do të marrë miliona klikime, pasi vetëm në orën e parë që është publikuar ka marrë mijëra të tilla.